për këtë ditë kom punuar shumë prej fillimit të karrierës. Po pa dyshim që jam i kënaqur shumë dhe debutimi më të mirë e bën edhe fitoria. Ka ndodhi më pak keq, ndodhi të mirë, nuk ka asgjë të keq këtu. Do shpresoj që të vazhdoj kështu me trofe, me debutime, me fitore dhe shpresoj të vazhdoj edhe me kualifikimin e 21-shit në Evropian.